Nëse do të flisim pak për trajnimin e tyre, sa zgjat ai, çfarë mëson një vrutues plazhi në këtë trajnim? Trajnimi ka 35 seanca që zgjat, domethënë i bie ke afër një muaji që të marrë ose të arrijë që të marrë certifikat që certifikohet për vrutues plazhi. Edhe duke filluar puna e parë e vërtet që do të mësoj vrutuesi është ndihma e parë edhe kushtet e detit. Kjo është parimi i parë. Duhet të mësoj patjetër ndihmën e parë se si jepet ndihma e parë, sepse në plazhe kemi lloj-lloj rastesh, kemi gjendje të fikti, kemi çarje, kemi prerje, kemi shumë raste, kemi raste mbytje. Kështu që ndihma e parë është prioritet. Vazhdo me ndimin e parë, pastaj vazhdo me seancat, duke vazhdo me teorinë, duke mësu se si funksionojnë gjëra, duke mësu bazën ligjore, duke mësu si çfarë duhet bëj në momentin e parë që shkon në punë, gjithë me radhë, se janë shumë gjëra që s'mund t'i them dot gjithë. Qartë.